Shqiptarët e nisën këtë vit në shumë zona të vendit, nga Gjirokastra në Shkodër, në një përmbytje të përmasave të papara ndonjëherë, në një përmbytje me pasoja të rënda, në një përmbytje në të cilën shteti jo që nuk ishte një mbështetje për qytetarët, por shteti me korupcion e tij të çmendur, të papërmbajtur, ishte shkaku i thellë i kësaj përmbytje të papar ndonjëherë në qarkun e Durrësit, por dhe në disa qarqe tjera. Në ujrat që përmbytën mira banesa nga veriu në jugun e vendit, u përmbyt gjithashtu morali i kalbur i kësaj qeverie. Shqiptarët panë se si këta gobsek vazhdonin ahengjet, udhëtimet, ndërkohë që ujrat shtoheshin çdo ditë në shtëpitë e tyre. Firmosja një marrëveshje se na duan satelitët për të pa vatrën e parë të zjarrit që të shkojmë dhe të afikim me njerë. Ky mashtrues i pa skrupull, i pa moral. Zjarret dogjen njerëz të gjallë. Dogjen familje, shtëpi si asnjëherë tjetër. Dhe satelitët i verboj korupcioni. Më dramatike është situata e përmbytjeve. Homemade e bërë nga dora e njeriu, jo shiu.